Shfaqja Lepante e punuar në Francë me tekst të shkrimtarit Ismail Kadare, në të cilën luajnë aktorët shqiptar Recep Mitrovica dhe Arben Bajraktari. Ishte shfaqja e cila hapi edicionin e 48 të festivalit të teatrove në Ferizaj. Dramaturgu Haqif Mulliqi tha se këti festivali si vjet madhështin i ashtoi aktori francez me prejardhje shqiptare, Recep Mitrovica. Në fakt, mirë është që është në Ferizaj, në ngjarjen kryesore teatrore në vend, kjo është e para e dyta, është mirë që për herë të parë vend vetin si aktor vjen një aktor i madh me origjinë shqiptare, me origjinë nga Kosova, Recep Mitrovica, që është një prej aktorëve më të mirë të komedi francez, që është teatri kryesor në Francë. Dhe kjo në fakt mendojën që hap një kaptin tre në festivalin e teatrove në Ferizaj. Janë zhvilluar shpesh debate me smis dhe kemi thonë që nuk është keqë se sillet do një shfaqje mysafire. Dhe më vjen mirë që ndodhi një shfaqje e këtillë. Kemi të bëjmë një tekst interesant, për mua sigurisht teksti më i mirë i Kadares, që trajton çështjen e flijimit, është miti i flijimit në themelet e urës, që është një mit shumë i vjetër, dominante shqiptar po dhe tek popujt tjerë për rreth. Aktori Arben Bajraktari u shpreh i lumtur që po merr pjesë në këtë edicion të festivalit të teatrove. Mirë, shumë mirë. Isha i gëzuar me i lumtur që po luaj para një publiku me të vërtet dashurues e dashnor ndaj teatrit. Do të thonë, për neve ka qenë rrugtim pak i gjatë për i Parisit, fal punës Simonit që na ka bashku, bashkë me Recepin, bashkë me Liburnin, Vjollcën, edhe do të thonë Florën, që është e vetë një francese e projektit. Krejtë rësisht që lumë kemi gjithë shqiptarë, do të thonë, me spari tekstin e Ismailit. Tekst jashtëzakonisht i vështirë, frymëzues, por shumë domethënës. Në teatr kemi një shprehje. Në qofë së është teatr i mirë, gjua s'ka rëndësi. Inshallah e kemi arritë asaj. Në festivalin e teatrove sonte do të prezantohet shfaqja Kur Hana Del nga Ben Apolloni, për të vijuar të martën me shfaqjen Zoti i Masakrës nga Besfart Idrizi, e të mërkurën Kasapi të regjisorit Qasmedin Nuredini. E enjëta në teatrin e qytetit të Ferizajt Adriana është rezervuar për shfaqjen Vetvrasësi nga Sulejman Rushiti, kurse të premten shfaqje Ata që ikën nga Kushtrim Bekteshi. Po ashtu të shtunën do të jetë shfaqja Grat nga Qendrim Rijani, kurse festivali i teatrove mbyllet të djelen me shfaqen Am Adant Adolfin të regjisorit Ilir Bukshi.